Gjykata e apelit të posaçëm ka dënuar me 8 vite burg i shefin e policisë së Dhërmiut Sokol Bode, të akuzuar për trafikim të lëndëve narkotike dhe grup të strukturuar kriminal. Edhe pse Bode kërkoi të shpallej pafajshëm në apel, gjykata la në fuqi vendimin e dhënë nga shkalla e parë në prill të vitit të kaluar, që e dënoi atë me 8 vite heqelirie. Sipas prokurorisë, Bode rezulton i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike, të kryer nga organizata kriminale drejtuar nga vëllezërit Mojsi dhe Florian Habilaj. Këta të fundit u arrestuan në tetor të vitit 2017 nga autoritetet italiane dhe u dënuan në qershor të vitit 2019. Ata u arrestuan nga policia italiane teksa po tentonin të trafikonin një sasi të konsiderueshme të lëndëve narkotike nga Shqipëria drejt Italisë. Në të njëjtën kohë nisën hetimet edhe në Shqipëri dhe referuar hetimeve italiane, përfundoi në burg ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, që më pas u dënua me 3 vite 4 muaj burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë akuzat e spak ndaj Tahirit për trafikim narkotikësh dhe grup kriminal u rrëzuan si të papravuara. Bashkë me ish-ministrin nga spak u ngritën akuza edhe për punonjësin e policisë Gjergji Koila, për ish-drejtorin tjetër të policisë së Florës Jail Çela, ky i fundit i dënuar për shpërdorim detyre.